edhe imazhet apo jo? Edhe imazhet, po, imazhet patjetër, imazhi vjen që tani po flas zëri është më i vështirë. Është imazhi janë afruar më shumë. Nëse dhe po, mund të komentoj disi, lexova përpara dhe lexova se pikërisht ata që janë entuziast për inteligjencën artificiale dhe ata që merren me inteligjencën artificiale, shpesh herë duhet i mbajnë për vete të gjitha ato që dinë për inteligjencën artificiale, duke mos ju shprehur edhe publikisht edhe atyre që kanë vendimarrje, si për shembull qeveritë edhe, sepse nuk duan që të frenohen nga rregullimet për ta zhvilluar më shumë këtë inteligjencë. Pra shumë interesant, do më thënë që... Pra, mendoj që t'jenë të pa kontroluar, të pa reguluar me ligjë. Jo, do më thënë, entuziastët duan t'a zhvillojnë, po ndërkohë ligji do t'a frenojë, sepse mund të bëjë dëme shumë të mëdha, që ishë shpesh herë nuk diskutohen dhe këtë dëme... Por edhe mund të letësoj shumë gjëra. Pa tjetër që do të letësoj, Blend, po edhe këtu unë kam kritikat e mia për të. Pra, unë jam krejtësisht kundër kësaj, pse? Sepse edhe fakti që ti ke inteligjencën artificiale që të thjeshton çdo gjë, që të bën një human dembel. Që do thuash, pak njerëz që merren me zhvillimin e inteligjencës do jenë nivele më të larta, ndërkohë që pjesa tjetër nuk do e vrasim më ndër, nëse përpara e vrisnim gjithë. Po jo vetëm kaq, dakord, po ti ke kënd vështrimin tënd, un kam tim. Jo, ja po të marrë shembull. Po. Un duhet ulem sot, harxoj një orë gjysmë për të bërë një CV, minimumi, ja. Un që mendoj që e di pak a shumë. Okay, me një template, me një gjë. Ndërko me ChatGPT-n e gjeneron në 5 minuta, mi afton t'i apërsh disa dëna. Kjo gjë më bën mua që mos t'a vras më mëndjen për asë gjë, asë për këtë, asë për gjë tjetër, asë për gjë tjetër. Kjo e vë më pak trurin punë. Shiko. Vë trurin tëndë që më dzirë, më jep template-in për temë, se po. Në fillimet, kur njerëzit shpikën ashensorët, ishe një person aty që duhet të alviste, që të ngjiste apo të zbriste ashensorët. Personi ashensorit. Pastaj u automatizua kjo gjë, edhe njerëzit nuk kishin më pse të argjonin kohën e tyre shumë të vlefshme për atë gjë, por kanë punë të tjera që janë më kuptim plota për lumturinë e tyre apo për të ardhurat. Pra do kanalizohen në interesin më të madh tyre. Eksakt. Dhe do lehtësohen punët e tjera ku ata. Gjithë po e quaj inteligjenca, përqendrimi njerëzor do shkojnë atë çështje që atyre i jep një lloj interesi. Kurse unë do të thoja tjetër gjë, këtu do të thoja që lumturia nuk ka lidhje fare me sa kolaj e bën diçka ose sa lehtë e bën diçka. Sigurisht që ne jetojmë në një epokë që na janë thjeshtuar shumë gjëra, por jo domosdoshmërisht do thosha që jemi më të lumtur. Pra lumturia nuk është se ka shumë të bëjë me sa shumë po bëjmë ose sa shumë aktivitete po bëjmë. Ne kemi një celular me vete, ja unë më shumë se sa ti në këtë rast, dhe e kemi si mjet, po krijon dhe një varësi kjo. Po baj, ta komplikon jetën, sa shta lejon, lecon shumë gjëra pa tjetër. Ta komplikon dhe të krijon varësi. Tani, unë po flasë për brezin tim, po brezi fëmive tanë. Po hiqe paga celular tani që mësuar, jeton do të për të? Tani dhe jetoj, unë jetoj, po ndoshta breziri nuk jeton do të. Kjo është varësia. Ideja është... Do më thënë, duhet gjithmonë në jetë duhet gjesh një balancë. Nuk është falë teknologjisë, sepse ka njërës që nuk... Dakord, jo. Po, edhe... Do më thënë, unë jam shumë i lumtur që tani që jetoj 1100 km largë familjes time, unë mund t'i shoha ta gjdo ditë në gjdo sekundë. Para 20 vitesh nuk mundesha, edhe kjo mua më shkakton lumturia dhe besoj... Nëse do ja thoshe dikujt para 20 vite që do ndodhi kjo, do habitej... Pra që ti do jesh me të afërmit edhe 10.000 km largë, në korë reale, ta shosh, televizësh, e ke në gjep korë reale, nuk do shkosh diku tjetër, pra kjo e lehtëson, është e vërtet, po? Po kam përshtypjen që po flasim për inteligjencë artificiale dhe unë kështu do doja t'ishtë, dhe kështu do doja që... e ardhmja na vinte për të gjithë njerëzimin, që inteligjenca artificiale të ishte në të mirë të njerëzimit. Të ishte në të mirë të njerëzimit. Se ti mendon që mund të jetë në të keq? Po, unë kam frikë se nuk do të jetë në të mirë. Ky është mendimi im personal. Nuk do të jetë në të mirë, në që kuptim për shembull? Nuk do të jetë në të mirë të njerëzimit, sepse mendoj që kemi kaluar një fazë tjetër tashmë. Duke... implantuar edhe qipsa në trurin tonë. Elon Musku ta që është i suksesshëm. Elon Musku, po, dhe Elon Musku, ashtu si unë, ose unë daj mendimin e Elon Muskut, që Elon Musku vetë shumë i friksuar nga
Jo nga inteligjenca artificiale, nga superinteligjenca, më korrigjon nëse jam gabim këtu, dhe mendojnë që do t'i sjellë shkatrimin njerëzimit. Po ky është mendimi i tij. Dhe ai me sa di un po ndërton, po përpiqet ai të ndërtojë një superinteligjencë artificiale. Jemi për... shumë larg nga e tij. Është shumë larg. Për të, pra, dhe superinteligjenca nëse mund ta përcaktoj, është pra te kalimi i limiteve të njerëzores. Pra, më shumë se sa njeriu më i zgjuar në botë ose truri më i zhvilluar në botë. Human, po themi. Dhe te kalon këto. Dhe po, dhe pikërisht këtë them, dhe duke u inkorporuar inteligjenca artificiale bashkë me njeriu mund të ketë një bashkëveprim, pra një merging, një shkrirje të njerëzit me inteligjencën artificiale. Megjithatë kjo nuk është diçka që Megjithatë inteligjenca artificiale e ka bazën në maksimumin e inteligjencës njerëzore, pra në njohjen njerëzore, nuk shkon për te saj. Apo jo, zoti Bashë? Po, madje shumë larg njohjes njerëzore. Është shumë larg njohjes njerëzore akoma. Domethënë ne jemi gjithë jemi habitur nga çfarë mund bëj ChatGPT edhe çfarë thon disa fal për shprehjen pseudo expert. Që jemi shumë afër, do i kaloj njerëzit, është më e zgjuar, nuk e kisha fjalën për ju. Unë jam ekspert e fare. Po, po flas njerëz tjerë në internet. Ideja që është thjesht një papagall shumë i mirë i gjithë informacionit njerëzor dhe nuk ka pikë logjike. Po, ama i gjithë informacionit njerëzor. Po mirë, pra më fal, pra, ti thua sot. Po nesër? Nesër njerëzit duan të punojnë që ajo gjë të ndodhi, por nuk ke pse e ke frikë as atë gjë. Okay. Domethënë edhe një qenie më të zgjuar se ne nuk kemi pse e kemi frikë. Domethënë ka jo një qenie. S'është qenie, është një një qenie. Po, një një lloj qenie është. Jo, s'është qenie. Po qenie nuk është qenie njerëzore, po një lloj qenie do të jetë. Qenie. Është një gjendje më shumë se silikoni, nuk është karboni. Është duke është s'ka as frymë as shpirt. Do të thënë, është një inteligjencë e pandikuar nga emocioni, e pandikuar nga po e quaj pasione, gjërat, pra është një gjë e ftohtë. Apo jo? Dhe çdo njeri ka një emocion të vetë në jetë. Absolutisht. Ka njeri pa emocione. Po, kjo është një inteligjencë pa emocione. Po, po nuk është gjë. Nuk një gëzimin, hidhrimin, vdekjen, jetën, asgjë tjetër. Nuk kemi pse kemi frikë nga e panjohura apo nga diçka më e madhe se ne. Edhe, do më thënë, edhe pse njerëzit që janë duke u përpjekur të ndërtojnë atë gjë, janë duke u përpjekur për të mirën e njerëzve. Do më thënë, ka frikë, edhe është rasti parë, duhet të marë parasysh, do më thënë, në kohët e rrjetëve sociale apo të internetit, gjithë nuk donin regulacion, nuk donin regula dhe shtetit të futej në mes dhe të vendoste ligje, për shkak nga kompetitorët, në inteligjencë artificiale është herë e parë ku ata vetë që e bëjnë e kërkojnë atë gjë. Rregullin edhe të ketë rregulla të caktuara për gjithë. Sa kohë do duhet që të stabilizohen gjërat? Se folëm për gjërat fake për shembull. Dhe thaat që ka sot me pajisjet që ju keni mund të njihni zërin e gjeneruar nga inteligjenca artificiale me atë realin. Po sa të shkojë te ju dëmi është bërë. Pra sa kohë do doj që bota të futet në hullin e saj? Aq kohë sa ka vullnet qeverit në përbot ta të bëjnë atë të ndodhë. Po, edhe vullneti është i diskutueshëm këtu do të thoja. Diskutim. Po, është i diskutueshëm sepse ti nuk e di asnjëherë se kush e ka aksesin e inteligjencës artificiale aty. Dhe në qoftë se kjo është e pakontrollueshme dhe e pamenaxhueshme sepse kjo është frika që nuk do arrihet dot të kontrollohet. Ne po flasim për një të ardhme, nuk po flasim për tani. Nuk arrihet dot të menaxhohet dhe të kontrollohet. Kjo mund dali jashtë kontrolli dhe gjithçka mund të ndodhë. I gjithë njerëzimi mund të shparose. Tani un po marr variantin më të keq sepse kështu mendoj un ndoshta. Por dhe shpresoj që mos jetë kështu. Por këto janë pikë pyetje që gjithkush i ka dhe mirë është që un mendoj madje që mirë është që gjithçka të jetë në funksion të rregullimit. Të ketë regulacion për inteligjencën artificiale. Do ta pyes pak bashkë. Pra ti luftë Patjetër, patjetër, do ketë betejë për të ruajtur njerëzimin. Gjithmonë do ketë një betejë për